Në një konferencë për media dhe dhenës si jam minise se jashme në Moskë ka një parlajmërim në dretim të Serbijës. Maria Zaharova e bëri si të qartë se nëse Serbia pranon të vendosë aksione ndaj Rusisë, do të kthehej në një shtet sklavi, privuar nga ndihma e Moskës. Nëse Serbia do të, të kishte pranuar të vendosë sanksione ndaj Rusisë, tani do të, të ishte në një shtet sklavi, privuar nga ndihma edhe nga Rusia, përfshir atë në sektorin e energjisë. Në kombim me ju do të, të merrte vetëm kërkesa nga Perëndimi për pas një ndihmë. Kjo është shumë e rëndësishme për të kuptuar. Sidomos pasi shumë të rinë në Serbi nuk kanë kujtimet të dhimshme nga kompomardimet e Jugoslavis. Ate nuk im bjetuar në ture dhe nuk mund të kuptojnë atë situatë. Ata kanë idun një një kohë tjetë dhe mund të mosën për të vetën për mes librave dhe historisë. Ata duhet të kuptojnë se përëndimi tani për i gënjen duke u dhëmë përëndime që nuk do të përmbushen, përveç kësaj. Ata bëjnë vetën kërkesaj dhe i këthe në sklevër dhe këtë diplomatja ruse. Po ashtu gjatë konferences për shtyp Zaharova akuzoj përëndimin se potenton të rëzit prezidentin Serpa Aleksandr Vucic nga pushteti, me të një diskenar të përdorën në Ukrajinë në vitin 2014. Ajo gjithashtu kritikoj drafstatutin e Evropian për formimin e asociacionit në Kosovë. Në nënkuretari Lidhjes Demokratiket Kosovës, Lutfi Aziri, ka thënë se severi u Kosovës ka mbetur ushqim politik për ndërtimin e populizmit politik. Mos zgjidhja e problemit në katër komunat e veriut është ushqim, të gjitha ta që trajtojnë si të tilë duan të ambajnë pengë për arsye politike. Mos përmbushje dhe dhe përgjëjsive shtetërore kundër marveshjes, kundër agendës politike dhe fjales që i dha vetes Albin Kurti në shkurt dhe në mars të këti viti, nuk është gjithjetër vese vazhdimi jetës politike në nivel negociatash dhe një hap pas hapi në këtë situatë, u shpre Haziri, a gjithashtu foli për zgjidhje të mundshme për të cilat tha se LDK-ja nuk pret që të jetë në të pakte në rajonin e Prishtinës. Pa ldk nuk ndodhë asgjë në Kosovë, e kemi kaluar fazën e argëtimit të madhë, u shpre Haziri. A gjithashtu theksoj se me draf statutin e asociacionit që pritet të pranohet nga Kryeministri Albin Kurti, shumë shpejt do të ndryshohet dhe kushtetuta. Kosova me këtë draft me këtë sjellje të kryeministrit, ndryshimi i kushtetutës do të ndodhë së paku pas 2 vitesh, e më së voni pas 5 vitesh, thanë kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës. Bashkimi Europian ka vlerësuar se draft statuti i Unionit Komunave me Shumit Serbe, të cilin përfajsuesit e saje kam prezentuar me 21 të ka qenë me i miri mundshëm dhe se Kosova ka patur mundësin të shkruaj në mënyrët pavarur një tipa asosacioni në 10 vitet e fundit. Duke u përgjigju deklaratës e Kryeministit Kosovës Albin Kurti, i cili dit më parë tha se mund të shkruaj një draft statut modern e Europian, bëheja bërit e ditur se Kosova e ka patur atë mundësi. Kosova patur mundësin që në 10 vitet e fundit të paraqes një propozim për komunitetin. Në këtë faz të avancuar të procesit, ku së shpejti pritet filloj themelimi asociacionit, Kosova është eftuar të jap komentet dhe sugjerimet e saj për draftin, thuet në përgjigjen e bashkimit e Europian. Si që kemi thënë shumë herë, draft statut e Europian, i cilë ju dorëzua Kryeministrit Kurti më 21 të torë, nga përfajsuesit e bashkimit e Europian, lajqak dhe këshiltar diplomatik të presidentit francez, kancelarës Gjermane dhe kryeministrit italian së bashku me dërguarin Amerikan Escobar përfajson një mënyrë modern e Europiane për zgjidhje në qështje së ndjeshme të mbrojtje së minoriteteve. Beja dhe partnerët e saj besojnë dhe kjo është mënyra me e mire mundshme për të zgjidhur qështjet e të dyja palve. Presim që Kosova dhe Serbia të vazhdojnë bisedimet në bi bazën e këti drafti, thuet në përgjigjen e Unionit Europian.